Zotë Ilaçak tha se nuk ka nevoj për firmën e Serbisë që të themelohet asociacioni. E kjo pastaj është edhe arsyeja për deklaratën e zotit Kurti që thotë nëse është ashtu atë është shumë mirë, për arsye se zoti Ilaçak deklaron se draft statuti apo statuti i asociacionit është dokument i brendshëm i Kosovës. Edhe zoti Kurti ka deklaruar se nëse është i brendshëm i Kosovës, pse keni humbur shumë kohë duke diskutuar të njëjtin në Bruksel? Për arsye se ftesat për të diskutuar këtë në Bruksel kanë ardhur nga zyra e zotit Ilaçak, dhe zoti Kurti thotë se nëse është dokument i brendshëm, pse duhet Kosova të shkojë në Bruksel dhe të negociojë dokumente të brendshme, kur e pas ka shumë të lehtë që bashkë me dy ministra që mbulojnë këtë fushë, këta janë ministri pushtetit lokal dhe ministri për komunitetet, të ulin dhe të shkojnë në Kosovë, duke u koordinuar me komunitetin serb në Kosovë. Si mund të pritet kjo nga ndërkombëtarët, ideja juaj tashmë që ta shkruani ju, duke qenë se ambasadori amerikan le të themi, ka qenë në mbrojtje të këtij drafti dhe i ka dhënë mbështetje. Nuk është ide jo, në fakt është gjithmonë është ditur se draftin duhet ta shkruajnë Kosova, po them zoti Ilaçak vet ka deklaruar publikisht që ai kur nuk do t'i dorëzojë Kosovës një draft, por asyse është detyrë e institucioneve të Kosovës të mirren me draftin. Por duke menduar se Serbia po e zvarrit i zbatimin e marrëveshjeve, ata e kanë pasur si menguti që ta dërgojnë një draft të tyre, por prej fillimit ka qenë e qartë që draftin e shkruajnë institucionet e Republikës së Kosovës. Ju keni pas disa vërejtje për propozimin evropian. A mund të bëni ato publike? Jo, ato i dërgojmë në gjykatë kushtetuese kur të vijë momenti kur qeveria Kosovës vendos ta dërgojë draftin në kushtetuese.